Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurial kanë qenë të ftuar aty. Mirë, po fatkeqësisht, Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurial nuk kanë pranuar me qenë pjesë e procesit të diskutimit për vetën. Kanë refuzuar me dërguar antarin e vet për me qenë pjesë e këtij diskutimi. Edhe tash unë po e di që edhe ju keni më përballë me këtë sfidë si qeveri e re, me këshillet të cilat nuk dojnë me diskutu fare për procesin e vettingut, për shkak se mendojnë që ata janë mas mirëti në gjendin ku janë mas mirëti në mbrojtjen ku e kanë, edhe janë mas mirëti në hierarkin cilën ata vazhdojnë me pas atje. Edhe nëse edhe qeveria ardhshme dojnë me diskutu për vettingun, keni me pas besoj përgjigje në njëj, për pas nëse ndronë diçka prej këshillave.